Me ashpërsimin e masave anti-vazionin dhe forcimin e kontroleve qeveria ka vendosur që në heshtje të hap një drit are shpëtimi për ato biznese të cilat kanë mëkat nga e shkuara. Me shpërsimin e masave anti-evazion dhe forcimin e kontroleve, qeveria ka vendosur që në heshti të hap një dritar e shpëtimi për ato biznese të cilat kanë më kate nga e shkuara. Në draftin e rritë të procedurave të atimore që këshili ministrave i ka druguar në kuvend, ka një neni cili amniston bizneset nga djekja penale për evazionin që kanë kryrë në të kaluarën nëse vetë deklarojnë taksat e fshehura dhe i paguen ato me njëherë. Më konkretisht, neni 21 draftit sankcionon se Administrata Fiskale nuk do të bëj kallëzim penal në dajt tatim paguesve, të cilët me vullnetin e tyre deklarojnë edhe përpastoj korrigjojnë një deklarat tatimore të plotuar qëllimisht gabim, pavarësisht periudhës që i përket kjo deklaratë. Korrigjimi në nënkupton që këto biznese do të paguajnë me një herë dhe detyrimin tatimor për katës, të cilin e kanë fshehur. Por drafti sankcionon se nga kjo falje nuk do të përfitojnë ato ndërmarrja apo kompani, shkelet e të cilave janë zbuluar më parë nga tatimet. Operacioni anti-evazion mund të vërë në një situatë të vështirë ligjore shumë biznese pas kontroleve dhe forcimeve të regullit të cilat nëzirë në si përfaqe evazionin që ato kanë kryer në të kaluaren. Ligjet në fuqit e që nda këtyre bizneseve të filon automatikisht në penale. Në këtë situatë, autoritetet duke se kanë vendosur që dhe hapin një valvull shkarkimi si mundësia e fundit për ndërmarjet me problemet e mbetura nga shkuara që të regulon logarit me shtetin. Me ligjet në fuqi, bizneset kanë dirë në një vitko për të korigjuar deklaratat të Drafti i ri jep mundësin të korigjojnë pavarësisht vitit ku është bërë deklarimi i rem. Si pas ekspertëve të Ministrisë të Financave, kjo është një nen i cili në një farë mënyre balanson ashpërsimin e masave fiskale, daj evazionit që parashikohet në draftin e ri pasi jep mundësi bizneseve që të nisin një kapitull të ri në marrëdhëniet me administratën duke qenë në rregull me ligjin